Përshëndetje, miqtë mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani do të bëjmë një pyetje. Diçka e re po vjen në jetën tuaj së shpejti? Në një lidhje dashurie? Pra, po vjen diçka e re në jetën tuaj së shpejti? Në këtë lidhje dashurie, në këtë histori dashurie? Jeni pak i mërzitur e mërzitur në këtë hije teme. Sepse jeta juaj ka ulje ngritje. Si çdo person që ka ulje ngritje në jetë. Sepse keni qenë thot të manipuluar nga njerëz jo të mirë. Njerëz të ngushtë me mendime negative, njerëz me shpirt të vogël. Por ju thot jeni një mbretëreshe shpatave, një person shumë i fuqishëm, që keni këtë shpatë në dorë dhe jeni falenderues universit për këtë qiell të pastër që keni në jetën tënde. Shumë shpejt do të merrni këtë lajm. Ky është një lajm që vjen drejt jush, një lajm i ri, një lajm i shpejt, një lajm për një transformim, për diçka të re. Ju jepni këtij kalit dhe kaloni fuqishëm drejt të dashurit tuaj, për të sjellë këtë lajm me këtë kuror dafine. Jeni një person i drejtë, një person shumë pozitiv, që gjërat i doni jo me lëkundje, por i doni të prera. Jeni pak i mërzitur, sepse në lidhjen tuaj jeni të rrethuar nga njerëz, e keni lidhje të fshehtë dhe jeni të rrethuar nga njerëz jo të mirë, si hiena, si çakenj që ju shikojnë në shumë zili. Por kjo drita e hënës, kullat tuaja i mbron me dritën e saj. Dhe këta njerëz i verbon dhe i la atje ku ata meritojnë të jenë. Një lajm fantastik do të vi, diçka e re do të vi në jetën tuaj. Ju festoni këtë lajm. Të tre, ju të dy me një person të tretë që e keni pranë, festoni këtë lajm, këtë fitore. Treshi i kupave tregon një lajm fantastik që vjen, një lajm të mrekullueshëm që vjen për një transformim që do të bëhet në jetën tuaj, në këtë lidhje. Me kë rezonon kjo histori dashurie? Me kë shenjë horoskopit? Me Luanin, me Briciapin, me Ujori, Peshoren, Dashin, Shigjetari dhe Pinjakët. Kurse gërma e parë emri tuaj mund të rezonojë me gërmën V, N, gërmën F, C, M, Ž, I, E, H, A. Faleminderit shumë, miqtë mi. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim Tea Tarot.